primi javës ka sjell vranësira të dendura në territorin shqiptar, të cilat do të sjellin rreshje shiu, në ulëtësirën perëndimore ku në orët e pasdites dhe mbrëmjes do të jenë me intensitet edhe të lartë në zonat të izoluara. Përsa i përket zonave malore, do të kemi rreshje të bore në 1300 metra nga niveli i detit në ditën e hënë, ndërsa ditën e martë do të kemi rreshje të cilat do të zbresin në 900 metra nga niveli i detit. Duke filluar në pjesën e dytë të ditës së martë, do të kemi përmirësim të kushteve të motit, duke bërë që të kemi artëndime këllimesh dhe vranësira të shpeshta, të cilat do të jenë prezente për gjatë gjithë kësaj jave. Pritet që gjatë fundjavës të kemi dhe shpeshtim të vranësirave, të cilat do të krijojnë mundësira për momente të pakta me rreshje shiu, kryesisht në zonat jugore dhe juglindore do të kemi prezencë të pakta të rreshjeve të dëborës. Temperaturat e ajrit do të kenë një rënje të ndjeshme gjatë kësaj jave, duke bërë që vlerat minimale të zbresin edhe në minus 4 gradë Celsius në zonat juglindore në orët e para të mëngjesit, ndërsa maksimumet do të luhaten rreth vlerave 12 apo 13 gradë Celsius. Për sa i përket parametrit të erës, pritet që gjatë kësaj fillimi jave të kemi fuqizi, të saj do të jetë një jetë me shpejtësi edhe mbi 70 km për orë, duke sjellë një det të trazuar. Vendet e rajonit, Kosova dhe Maqedonia e Veriut do të përfshihen nga një sistem i dendur vranësirash, i cili do të sjellë rreshje shiu dhe rreshje dëbore, kryesisht më të dukshme rreshje do të jetë në Maqedoninë e Veriut, duke filluar nga dita e mërkurë dhe në vijim do të kemi përmirësim të kushteve të motit edhe në vendet e rajonit. Për sa i përket temperaturave të ajrit, do të kemi rënje të tyre duke bërë që vlerat minimale të zbresin në minus 4 apo minus 5 gradë Celsius në vendet e rajonit, ndërsa maksimumet në Kosovë do të luhate në vlerat 9 apo 10 gradë Celsius në një zonë të izoluar, ndërsa Maqedonia e Veriut do të ketë temperatura edhe në 11 gradë Celsius.